përshëndetje djam, sot më bëni video të lujt azoto kursën, është, e kena dy lojet që shmujna me lujt, është një loj ku mujna me lujt me moca, ku une ishti dokere që i kam për qefi, po ashtu mi me zgjellë dhe një mop, ku muj me vozit këtë kere. Po, une sot kam e lujtë në një server, ku muj me hi aty edhe këto vetura për momentin i kam cilat mujmi përzidhe dhe me vozit. Kjo vetura është një M3-92 ku i ka 445 ose fuqi. E mira e këti serveri se luj është se ka shumë trafik edhe dhe me thonë është ma mi se sa në qato mopa që ju tregova marë që mujmi zgjellë në qato mod sa të ku një ndreqi. Këtë loj mujmë e lujtë edhe me tastier, mujmë e lujtë edhe me valon. Në për momentin në valonin nuk e kam, kështu që jëmë të lujtë me joystick. Joystick është i lëtë me kabel për mes një programit që ma mundësën. Për momentin e kena këtë M3-shen, mujna me një dhe zhurmën. Gjdo sen këtu që bëj është do më thonë manual edhe shpejtësit kam indru, do më thonë ose prej këtë butoni për shefin që jam të indru shpejtësit. Po është mëj me bo dhe në rikëfertës gjitha. E mëj me vëzit në këtë mënyrë. Gjithë shka është rilë mrena në interiorin. Këtu i këm kallë dhe dritat. Kështu që na përshkujna njëherë prej jashtit. Dhe vëzitmi. Këto është trafik ju gogja i ngarkum. Që për shifë një grafikat edhe loja është tepër e mirë. Edhe zhurë me kërë, po ashtu është tepër real. Këto nga dalcojnë a pak. Për juve që dëni mund të migra kërët, është loja ma e mirë. Normal kjo loj kështë në me pare me vlen. Po mocat e këto mapat mi ishti janë falë. Pro me idhjem të shku dhe në 220, kena kërë për para. Shkujnë më një të kalim të rëzikshëm. Këthemi prapë pa të ku ishme. Qëta më përgjen që kjo serveri se qërë sa shumë kërë e kabë. Në serverat ku i kom kryu në për veti nuk mui me shti ka të shumë trafik, do më thome me pas ka të shumë kere. Edhe nëse zakonisht e shti trafikun, mui me përzgjell se qëfar kere mui me shti për me pas, do më thome, trafik. Po e kej që është që në qa trafikin që e përzgjell dhe jone, opa, qa trafikin që e përzgjell dhe jone, zakonisht këto kere të bujnë deshe me zveti, edhe dhe i sa ti bim fije se qysh me ndreqen. Që kjo më përqa mas shumë ti mu, e sa drejtove me pak, okej. Po e shifni, vesh të largëve që të pasqyru në altë. Edhe e mira në këtë, në ashtë ta mu i me ndrej që në atë farë ku luj vetë, në ato mapat që luju në. Se kjo është, si me thonë, server online që mirë mbohet prej tjerve. Ndërsa në ato që i ndrejt që jone, aty ka, si me thonë, pak probleme. Këtu përshifni edhe vetë që edhe nëse përbëjnë dejshë e kjerën nuk është të mu prishën. Zakonisht nëse lujnë atë mapën që përzidhënë edhe i qasi kjerët e këtu, atërë nëse bëjnë ndeshje ose në eksident, kere më prishët në rotat edhe nuk mund është ma me vëzit keren. Po e mirë anë qëto servera është veç që trafiku. Keret nuk është që më pëlqenjë qaq, po mu më rana faka me pas qëtë M3-shën se sakën është të mbemi pas do kere pa lidhe. Po pak, frenat e mirë. Uuuu! Që kjo ke një lojtarë. A dukë që ja pëmina me nëzonë. Nëse zbojna na eksident. Me GTR kjo. Ka gja shpejt qëkaj. Na hupi. Edhe banëm dhe ishje na. Na hupi.
mujna me pas edhe gjithë diorin. Nëse e kena aty që se ka marrë kërkoj, vetëm një kjarë mundet me përdorë nëse s'ka bëjt dikushe. Kom provu me lujt edhe me tastier, po është shumë catch. Kështu që... Na rogë këri vështu për ma se këndo këtë. Okej. Rick Cards, po, po hynë Rick Cards, shoko. Okej, po të shkëm e një arcade. Në këtë të këtë. Pire i pat 420... 414, 420 fuqi. 5, kështë që... Takshime... S'po mujnë akto mi janë qune e kun top speedin, po po shipe që 200 që backup go gjallat. Opa, që të pasë kolon, kështë shkojnë atë qështë, e godita pak që ato po e njëf, s'ko gole. Shkojnë atë qështë, dalin të majt. BMW është kjo e po bohët. Rok në dykosh. Ok, pështu. Rikthejmi prapë, s'o bo nome, kujdo e që. Pa është të mujna mi për cilë dhe pas syre që për shefne. Loja është tepër real. O më tepër për përqen. Qale një kjarë është të në ordën për mosit. është të në një ikën, unë e ka pak emocione këto. është shumë i shpejt. Peshëm pas syra. Jëmë të vëzit te për mirë për momentin. Okej, buna një këfen që të të rëzikshëm, vazhdojna. Êshtë të më bu përmdo këtë me drita, se dhe qka së përdi. E ka me ndë mbro pa. Gëgjam i për vëzit të laj. Sigur të kjerën e ka ma qëpejt se temin. Ma! Bravo bre! Ku po farë qëmë të igra. Jo për muha, a ma shumë është të më nejtë në besht. Non stop e kam për mas. Më ka lejnë, fënë. Provojnë asë mujna me në zonën. Ma bre më roke. Ditë që e ka të shpejtëm. Po vrejtë sa po më ljargur. Do më thonë edhe pata e këtu që këtu ka dhe shofera, do më thonë qëtu si jone që këmë hi, më nëshë më taku. Me pas rasti, me pas nëjë kërë matë shpejtë ose matë fëqeshëm, është super. Okej, opa. Gëgja, në vinë praktikë djemë, për mundë su me vëzitë mirë. A më nëjë kanë drejqë pak vidonë qaj, që në upikë më brahë më. BMW e mirë. Po më përqanë, shumë e kontrolushme. Sa kjo e 220 asa shumë. Dhe vishdo është ta me janë shumë kryt njerë. Qetë pikën e zesh që të qipë maqeta e këmë, është njeri kjo që është të pritë qëto ajo, që është mape majta. Ishtë asho, mësë është nëjë lejtarë.
Qëra me vëzi të qëtë, qëraj, që të mpritë të kakonë. Aha, të mpritë ka. Në gjithë dokë, në këdi ka në matë. E se grafikat janë super djamë. Hajde të provoj pak t'i graj si njëre. Pak shiri sa përmi me qu. Këtu mlja dhe dhe pik djamë, si shpeshevni kam 247 pik tash. Ndo këtë sa manga që i afrun atë qëtë kjerë. Edhe bëj një te i kalema që mi thonë. Do me thonë marë pik ma shumë. Do pa një goditjen djallë të bënëm ato e greveshëm pakere. Një që në talë torë. Nuk e din që fa shpicien të shku këta. Do anë ishtë të ndjallë. So ba. Qëto pak të pas me gullë. So ba. Që djam. Nëse do një me vëzit mirë, do një me orë qëto. Më mësu që migro kërët. Opa. E kom open edhe Drag Race i janë. Opa. Hajde rrëkëm në këtë për qëtë në më rrëmë. Nëjësë qëtë, në përfëndoj këtë. Këtë që shimi me nëj video tjetër me kjera tjera. Ju përshëndes keve, faleminderit shumë, qau.